Spaku Po? nuk është një organ i drejtuar kundër qeverisë, se është perceptuar gabim. Jo, se thash ato. Kështu po, jo, absolutisht. As kundër një partije politike. Spaku nuk shikon ngjyrën, partinë, strukturën e kudion. Po, nuk e thash. Spaku shikon ligjin. Po. Dhe përballjen e çdo veprimi të çdo zyrtari me ligj. Po, po si të pyes, unë është opozita e korruptuar apo jo? Të lutem edhe një herë. Jo, ti mund edhe mos pyesësh fare. S'ka asnjë problem këtë pjesë. Po, mos pyes. Po nëse do më. Do të pyes, po. Po a do të pyesësh, po, okay. Po, atëre, po të them që impostohet totalisht gabim. Sa? Dhe çon ja pse ta them, çon uj në të gjithë ata që po në vijën e mullirit, të gjithë atyre që duan të bluejnë drejtsinë e re. Në momentin që thuaj që këta kanë arrestuar nga partia, këta kanë arrestuar nga partia, ta kanë arrestuar dhe nga jo partia. Jo, këta kanë arrestuar njerëz që në vëpilarin e tyre, në vendimarin e tyre, i kanë ardhur ndesh ligjit. Po. Pra Spaku nuk ka lakmues të ti partin, po ka lakmues të ti ligjin. Qofti PS-s, qofti PD-s, qofti LSI-s, qofti PR-s, qofti kudiun e tjerë më radhë, nuk ka, nuk i shfaqet me sigël partije. Spakut i shfaqet me veprime në kundërshtim me ligjin. Dakor. Dhe ky dhe kshu. Ata i pyes kur kam ata, unë ju kam ju nga PS-ja tani. Edhe një herë të lutem. Po pse keni vështirë të përgjigjeni pyetjes? Jo, mos se kam vështirë fare, as kam asnjë lloj interesi mos i përgjigjem pyetjes. Po po të sqaroj edhe një herë tjetër. Në qoftë Spakun do të vazhdoni ta impostoni, siç po e impostoni në luftë kundër partive politike, po e sulmoni atë strukturë atje ku nuk duhet, me thënë drejtë. Sepse po i bini asaj strukture duke e konsideruar që po merret me politikën. Spaku ka bërë shumë më tepër se sa me politikën, me krimin e organizuar. E me grupe kriminale që janë rrezik real për sovranitetin edhe për integritetin e këtij vendi. Pra ka bërë shumë më tepër atje. Dhe si ta themi, që ka goditur nga PD-ja, ka goditur nga jo. Spaku po bën detyrën e vet dhe në përputhje me mandatin që ka. Nuk po e bën detyrën e tij në përputhje me partitë politike. Po e lëm jashtë Spakun, okay. Ju mos e lëm jashtë fare, se nuk po mundohem të shpjegoj, po s'do të më kuptosh. Edhe një herë, mos e vini Spakun përballë politikës, sepse nuk është përballë politikës, është përballë keqbërësve që militojnë edhe në politikë. Tani të vim tek Partia Socialiste. Po ma. Ka korrupsion edhe në Partinë Socialiste, siç ka korrupsion në struktura ku patjetër ka pasur pushtet, ka pushtet dhe janë administruar të mira publike, shërbime, para e kështu me radhë. Çfarë është ndryshe kësaj radhe? Që partia politike nuk i jep mbrojtje politike përballë Spakut. Nuk i jep mbrojtje politike. Pse nuk i jep mbrojtje politike? Pikërisht për atë arsye që të thash, sepse nuk duhet politizuar ajo strukturë atje dhe nuk duhet politizuar akuza e asaj strukture atje. Jo, ata kur akuzojnë, akuzojnë në funksion me ligjin. Nuk akuzojnë se ku diun, filani është i Partisë Socialiste, Fisteku është i Partisë Republikane edhe kësaj më radhë. Cili është ndryshimi në këtë rast që ne nuk ofrojmë mbrojtje politike, nuk atakojmë strukturat e ligjit siç është Spaku apo edhe gjykata, nuk kontestojmë vendimet gjykatave, zbatojmë vendimet gjykatave, ndërkohë që të tjerë, larg nesh, sulmojnë Spakun, sulmojnë prokurorët, sulmojnë vendimet, nuk respektojnë vendimet e gjykatave, e kështu me radhë. Pra kjo është diferenca, që ka korrupsion në Partinë Socialiste, po ka korrupsion, ka dhe individ korruptuar brenda Partisë Socialiste, që falë asaj strukture, po përballen me ligjin, dhe falë Partisë Socialiste nuk kanë mbrojtje përballë ligjit. E besoni ju kryeministrin në shpjegimin e tij koherent se të gjithat korruptuar që po japin sot llogari përpara drejtësisë kanë ngrënë darda pas shpinës së tij? Di që prokuroria thot që këta zyrtar për një pjesë të tyre, thotë që këta zyrtar kanë shpërdoruar detyrën. Po. Se çfarë kanë ngrënë, s'më intereson fare. Në raport me ligjin dhe në raport me detyrën, më duhet që të dëgjoj prokurorin dhe të pres vendimin e gjykatës. Për një pjesë është dhënë vendimi i gjykatës, dhe normalisht vendimi i gjykatës është për t'u pranuar. Fakt është që vendimi i gjykatës është dhënë për shpërdorim detyre edhe për veprat e tjera penale.
që i kanë konsumuar, se si kanë ngrën nuk më intereson. Se çfarë kanë bërë, po patjetër që më intereson në dy aspekte. E para për të mbajtur përgjegjësi gjithë secili prej tyre, për ato akte. Përgjegjësi individuale jeni dhe ju. Po kaq që nga viti 1990, që përgjegjësia penale është individuale. Po. Nuk është përgjegjësi penale po morale, kolektive. Politike, po pra, po nuk është ngjitse. Nëse unë urim me ty dhe për mua ka një akuzë, ti nuk je më zonjë e korruptuar. Po patjetër që si jam. Po në momentin që unë jam kryeministri yt, këtë që s'pas kanë përgjegjësi unë. Këtë thash dhe unë zonjë, që nuk është ngjitse, që të preka unë ty dhe ta ngjita korrupsionin. Jo, nuk është kështu. Lidhet me veprime individuale që gjithë secili kryen, konsumon në raport me ligjin. Dhe normalisht, këta njerëz po mbajnë përgjegjësi individuale atje dhe po përballen me ligjin siç kushtetuta thot. Kaq e thjeshtë është. Po un kam ndonjë përgjegjësi si kryeministri yt? Po, un kam përgjegjësi morale, politike e çdo gjë tjetër, nëse s'kam përgjegjësi, nëse s'kam penale ne përjashtuam ne po. Të lutem, pa. Jo se përjashtuam. Un dhe ti nuk mund ta përjashtojmë. S'përjashtojmë dot gjëne në aspektin penal. Në aspektin penal përjashton ose prokuroria ose gjykata. Nuk përjashtojmë un dhe ti. S'kemi asnjë lloj mundësie. Kisha në kontekstin që, aspektin, që është individuale pra. Edhe një herë, zonjë. Përgjegjësia penale buron nga aktet që ndërmerr gjithë secili. Nëse aktet që ndërmerr gjithë secili janë përputhje me ligjin, s'ka përgjegjësi penale. Nëse aktet që ndërmerr individi në raport me ligjin e shkelin ligjin e dhunojnë ligjin, mbahet përgjegjësi penale. Po këtë nuk e vendosim as unë e as ju. Këtë vendos një prokuror që heton çështjen dhe mbi gjitha, mbi të verifikohet vendimi i prokurorit që e verifikon gjykata. Nuk e verifikojnë prapë as unë, as ju. Në rregull. Ndërkohë, nga përgjimet e fundit, besoj i keni ndjekur, kanë dalë të implikuar eksponentë të Partisë Socialiste në një realitet shumë, po themi, të pa të kënaqshëm për ju. Realiteti i zgjedhjeve, i referohem këtu ajo që ndodhi për shembull me ish deputetin e Partisë Socialiste Jurgis Çyrbia. Përgjimet treguan që ka ndikime tek vota në mënyrë të theksuar, siç pretendon edhe opozita për shembull. Gjithçka ka dalë nga përgjimet, nga veprimtaria e SPAK-ut, nga përfshirja e eksponentëve të Partisë Socialiste. A ju vën vështirësi ju si për cilët e eksponent Partisë Socialiste ke fjalën? Më falë, po Jurgis Çyrbia ishte deputet i Partisë Socialiste. Po ky është njëjës, nuk është shumës. Po pra, deputet i Partisë Socialiste është. Po falë, më zonjë, po kur thua eksponentët e Partisë Socialiste. Po do si ati që të regoj, nuk vlem për shembull ai? Po zonjë, më falë, jo, okay. Më falë, kur thua eksponentët e Partisë Socialiste, hy dhe unë ke eksponentët e Partisë Socialiste. Po si një ju pa janë të tjerë? Po mirë pra mirë, kush të tjerë, se po fletë prapë në shumës, kush janë të tjerët? Po pse vetëm Jurgis Çyrbia po jep llogari nga radhët e Partisë Socialiste? Më fal, më referove tek përgjimet. Unë të dash një shembull. Edhe një herë. Më referove tek përgjimet. Ke njëri tjetër veç Jurgis Çyrbës? Po pse një rast i vetëm nuk dëshmon në edhe një herë zonj. O zonj, edhe një herë tjetër. Nëse po flasim për realitetet zgjedhore, kam unë në zonën time përball bandit. Bandit. Që po tishin përgjuar do dëgjonin thagma prej tyre për lekët, për armët e për çdo gjë tjetër që i kanë pasur përball. Edhe në zgjedhjet e një viti më parë, me automatik, brenda makinave. Dakord? Po të flasim për realitetin. Më the përgjime dhe më referon një emër dhe pastaj thua eksponentët e Partisë Socialiste. Pa i tregoj për gjithçka që ndodhen në qarkun e Durrësit. Për gjithçka. Pikërisht ai një individ, dosja e tij faktën me çfarë pretendohet. Po më falni zonjë. Nëse do bëjmë lojë fjalësh. Jo, nuk po bëjmë lojë fjalësh, po mundohem të fus brenda një kornize të qartë institucionale atë që ju thoni. A ju shqetësoi ju personalisht çfarë doli nga dosja e Çyrbjes për shembull? Kur ju thoni që Jurgis Çyrbia është përfshirë në këtë gjë? Po. Natyrisht Jurgis Çyrbia është para ligjit. Po. Është i arrestuar ku është? Është arrestuar dhe do përgjigjet para gjykatës. Për këtë gjë. Në qofë se më thua pastaj eksponentët e Partisë Socialiste duhet më thuash eksponentët. Kush janë? Vjen ai shumë sa. Po më thuaj një. Jo, dini këtë. Më thuaj një të dytë. Madje pak më parë bëm debatin që mos ta kategorizoja në këtë mënyrë sepse i shpallë dhe etiketonim statusin. Jo. Referove në një fakt. Po. The përgjime. Po. Dhe un po të pyes kush tjetër përveç Jurgis Çyrbës është në përgjime? Po mirë, nuk mjafton kjo për të treguar një realitet që ndodh me vota. Edhe një herë, kjo mjafton për të thënë se çfarë ka bërë Jurgis Çyrbia.
Tani, kur më thua eksponentët e tjerë të Partisë Socialiste, duhet më thuash se kush janë. Po sa dosje janë hetuar këtu për shitblerje votash? A, kjo është histori tjetër. Nëse më thuaj që janë hetuar, po i di ti, kjo është histori tjetër. Jo, që kanë dalë. Kjo është histori tjetër. Dhe po më the këtë, po them unë, sa dosje nuk janë hetuar nga ata që unë kam kam pas përballë në zgjedhje që nga viti 1996, është histori tjetër. Okej. Okay. Megjithatë këtu vlente një përgjigje të paktën kështu mendoj unë sepse ka mjaft shembuj që e dëshmojnë këtë realitet. Megjithatë, okay, e kaloj. Mjaft shembuj, më thuaj të dytin. Po sa dosje nuk janë hetuar që kanë dalë në përgjime për shitblerje votash? Po dosja 184 për shkak. Çfarë tregonte për Dibrën? Dosja famshme 184. Çfarë tregonte? Eksponent shumë i rëndësishëm për partisë. Kush ishte eksponenti? Po dakord, nuk ka vënë gjykat, po nuk është hetuar, nuk ka dalë gjë. Kush ishte eksponenti? Kush ishte eksponent? Po ju e dini shumë. Shiko, ju ti mendon që po vajti gjëja. Ani unë shpika këto. Po një sekond, më një sekond. Ti mendon që po vajti gjëja në gjykat dhe gjykata thotë ky është i pafajshëm? Je ti që do vendosësh për te gjykatë që ai është i fajshëm? Flas çfarë kanë nxjerr për apo sa diu apo tjetër? Po flas për vendin gjykatë tani. Edhe njëherë. Edhe njëherë. Sa janë gënjeshtra apo gënjejmë? O zonjë, edhe njëherë. Dakor. Ka një gjykatë që vlerëson sjelljen e gjithë secilit. Për fat mirë gjykatat kanë ndryshuar si janë ato që ishin. Për fat mirë. Dhe për fat mirë gjykatat po dëshmojnë që nuk shikojnë se çfarë ngjyre politike ke apo kujt i përket, i përket opozitës apo i përket pushtetit. Jo, po i marrin parë mbrapsh që të gjithë po i çojnë atje. Pse? Sepse shikojnë referencën e çdo veprimi në raport me ligjin. Ta lëm në këtë pjesë. Ta lëm gjykatën, prokurorin të bëjë gjën e saj. Për fat po e bëjnë mirë gjën e tyre, të vlerësuar nga shqiptarët dhe jo shqiptarët. Po edhe nga ata që monitorojnë gjithë reformën drejtësie dhe që po monitorojnë edhe funksionimin e organeve. Tani kjo historia që është hajdut në zgjedhje se kshu dua unë. Po jo si çdo prokuroria dhe gjykata, apo ky është hajdut se kshu dua unë, dhe jo si çdo prokuroria dhe gjykata nuk shkon. Nuk shkon. Dakord. Nuk shkon. Nëse ju nuk sigletoseni fare nga gjithçka ndodh që faturohet, edhe një herë. Ne skemi asnjë arsye po. Ti nuk e gjykon dot sikletin tim.